Megjithëse është një aks nacional, rruga Lozhan Muglic po rehabilitohet, disi nga ana e bashkisë Maliç për të bërë të mundur kalimin me lehtësi të automjeteve që e përdorin këtë aks. Duke parë paralizimin e lëvizjes nga ana e shërbimit të transportit ndër qytetas dhe hezitimin e autoritetit rrugor shqiptar për të ndërhyrë në këtë aks, ka qenë bashkia e Maliçit që po merret me sistemimin e pjesëshëm të saj. Sipas kryetarit të bashkisë Gzim Topçiu, një ndërhyrje e tillë është thjesht momentale pasi kjo rrugë tashmë ka nevojë për një rikonstruksion kapital, ndoshta edhe duke ndryshuar gjurmën në disa pjesë të këtij aksi. Her pas here ky aks është bërë problematik, për të qenë i sinqert, jo vetëm nga lëvizja e mjeteve të renda të tonazheve që kanë firmat ndërtuese të hidrocentralit Moglicës, por edhe për efekt mos një mirëmbajtje të rregullt nga autoriteti rrugor shqiptar apo nga bizneset nga të cilat e kryejnë këtë shërbim për mirëmbajtjen e këtij segmenti. Po kur e pam që gjendja nuk po merrte zgjidhje, fëmijët po ngelshin pa shkollë, mjetet nuk lëvisnin, qytetarët ngelën të bllokuar. Atëherë me mjetet tona kemi bërë një riparim, të themi, të pranueshëm për efekt lëvizjes së mjeteve, por urgjentisht aty duhet ndryhet me investime kapitale, me projekte të mirëfillta, pasi kemi rrëzime të mureve mbajtës, të veprave të artit, komplet baseni i rrugës është drejt degradimit plot. Domethënë në fund të fundit shqetësimi nuk është një shqetësim i ditëve apo i kohëve të fundit, se sa është në vazhdimësi prej gati një viti. Si pasojë e dëmtimit dhe amortizimit, ky aks nacional ishte bërë i pakalueshëm jo vetëm për praninë e gropave të shumta përgjatë tij, por edhe për shkak të shkarjes së rrugës në disa pjesë të veçanta. Kjo solli edhe protestën dhe paralizimin e lëvizjes nga ana e drejtuesve të autobusëve që ofrojnë shërbimin ndër qytetas në këtë zonë.